Binte do bora moi me nga dalë, binte papushim. Zbardhi, e, o mire ka të bora që bje, po unë si t'ja bej. O miro, edhe sot, ku më tha me ndja mua ta apë një farmacinë edhe sot që është viti ribre? Test me i cit, test të rvitin, test edhe sot. Uzura me zemrën që në mëngjes. Nenës nuk i kam shper në mandarinkat, më kërkon të mandarinka e shkreta. Po qarë faj ka jo? Tu në farmacia s'më ka ardhur as një klient, qarë të pepre, mi ku truri fare. Ua, ja më më mori, nena. E, me nena, ha, do t'i sjell mandarinkat pasaj, qarë ke? E mi t'ashti, futu brenda që mos të vjetë një fishek zjarë e kokës këshu, e të ke qenë, ha, shtu. Edhe be kujdes, edhe fli i erët sot, mirë, të ta këndoj këngën. Bo, bo, më në qmenë. Mirë, ja ta këndoj unë. Që më mbi u një karaj file, jashtë e brënda moj dirëso, po jashtë e brënda... Në, në! Ikë, ikë se merë dhe klient, ikë se merë dhe klient! Ore, vazhdo këndo! Të vazhdo jo, Ermalka! Që gjeti baba në të ndëmoj, që më rime... Po ku je, o ku je? Pa mos i të kam! Sa bukur që këndon! Faleminderit, si ke qenë? Të dia... Të vogël ti me qenë ke 20 vjetë, leri nazët se stë... Të ka në leset... Ua, po miro, të tërë i prisja të më vini në farmaci sot që është vitiri, vetëm ty së të prisja, po si ke qenë? Mirë fali, me shëndet... Po, unë ka mardu se ti këndove shumë bukur, në fakt po kaloja dhe më të roj që e veshë. Qarë thua? Këndoje në mënyrë fantastike. Ore, mos jesë muro, të dhe më dojnë gjaqarë kjo? Unë së muro, jo mores më dhëma si gjë, por... Dijon. Ha, ma, o, bo, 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 do ashtu për ashtu. Si ashtu për ashtu? Ha? Ore, unë 30... Hajde, majde, këtë. Moski tur, po moski, sa më vinë. Sa më vinë në mua ashtu. Hajde, mos e të... Do t'ja paleka, përzo. Ore, jenë të rezirë. Unë 33 vjetë që kam tur për të marrë ashtu. 33 vjetë, s'marin ashtu për ashtu. Mua që a thënë ka ky. Ore, marin, po nuk është momenti. Po, miro ti, hajde, këtu më thuaj mua që i dua për një shoket i apën paleka. Jo, jo, jo. E, pa, më qarë. Ore, do më lështë të mbaroj. E, mira. Në më lini të flasë, dy gjokë të tani. E, vazhdo. Kam një kërkes të pazakont. Kërkes të pazakont, o? O. Qarë thua? O, bo, bo, e pas kalan me barë, qupkën e botë, se do t'i sazanije. Ore, seriosisht e më nëzore namin për vitri. Po, ku i kishe sytë, o, katrarë? Qarë kemë? Me Vasilikëm një kam punët mirë. I kem bëllur, e? I kem bëllur punët. O, tëse më ishte qupke mirë, ajo gjuna, he, më? Do më lështë të maroj? E më thua, he. Atërë, ti e di që unë kam programin tim të pas ditës. E ke, shumë të bukur e ke. Zëri ytë është brilantë. Nëna, të pëlqen shumë. Nëna, të dua, dhe unë me ndova. Ajde, këndohë të programin im. Të... Më falë. Të vi... Më falë, sa ju e shqiptare ndërkomtarë kanë ardhë në programin tim, zonja dhe zotrin, ja, superstari. Duar të rokiteni pak, të vishë të programin tim. E Malka, të vi uno. Të vishë pa tjetër. Do me dhanë ti, më do mua të vi aty edhe të kënoj në programin të ndo. Pa tjetër. Seriozisht e kjo? Ore, seriozisht fare. Nuk po talë e sho. Ore, për kokë të Vasilikës. Ua! Je i malë. Po mi të ashtë, digjo, me qenë se ti e kishe këtë kërkesën të ndë, kam edhe unë një kërkesë bërazër. Se mosët e promë prapë. Po jo, bre, jo, qërë po ati. Po më shikon motra, po më shikon nipi, po më shojnë gjithë. I përshëndetit të tërë, mire, gëzuar, gëzuar, të tërë, të ashtë. Mosët e promë, lutëm. Ave këtu. Jo, jo, të ndra. Unë do vi, ore, pa merak, po të ashtë që ta mbylli mua betin, sa do mja pësho? Seriozisht e ke? Ua, po seriozisht e kam, se bat javat do vi të kënoj në aty, ermal! Ju lutem, seriozisht e ke? Jo, po seriozisht e kam. Ore, unë kam programin më të ndjekur të pas ditës. Po? Më vinë ju e shqiptare ndërkomtar. E? Madje, më thonë aman të lutem ermal në afto, dhe ti... Na, më rojë, na. E më mire ti qarke, ajde këtu, ajde këtu. Mira, mire. I ka fare, jo, i ka fare, për zotën. I ka! Ore, po si kur të vi unë për shamun, leka nuk të dua, po si kur të vi me nënën të ashtu, ta le nënën atje. Nga që m'ka qefa jo, po jo tani unë erda për ty t'i thua nëna. Jo, as nëna, të më si t'ja bëjë unë këtjo. Ore, po sikur të marrë zembrë në aty e t'i kërdojnë në një serenatë këkshu si thua, se edhe jam zënë që në më... Po qa t'i them unë asaj? Qa t'i thua, shti t'a marrësh në telefon të shi, e t'i thua shi unë e dua shumë e do t'a nëzirë në programit të. Ore, më të shmëndë, unë vi për promovuar. E. Vi që të bësh ylli muzikës shqiptarë, në talësh me mua, më kërkon lekë, më shkatron programin. Po ju, Ermalka! Të lutëm. Për zotin, ajde këtu. Të që bërë e sot, mbaroj këmë. Ermalka, ajde më këtu e! Mbaroj!